për Arion Velia, një nga figurat më të njohura të angazhimit qytetar në Shqipëri, Kuvendi Kombëtar i Demokratëve, është një ngjarje frymëzuese. Drejtuesi i lëvizjes social-politike G99 thotë se cilido që futet në politikë duhet të mendojë për nevojat konkrete të njerëzve të thjeshtë, duke folur për zërin e Amerikës lidhur me mësimet që duhen nxjerr nga procesi politik këtu në Shtetet Bashkuara. Zoti Velia i thotë se megjithë apatin ndaj angazhimit të publik në Shqipëri, nuk është vonë për një fillim të ri. Kolegi Ardita Simiqia bisedoi me zotin Veliaj në Denver të Colorados, ku ai po ndjek punimet e kuvendit të Partisë Demokrate. Zoti Veliaj, mirë mbrëma. Mirë se të gjej. Mirë se erdhe në studion tonë, jo thjesht këtu, por edhe në kuvendin e demokratëve. Çfarë përshtypjesh po të lë kuvendi edhe çfarë ke gjetë veçantë këtu? Është besoj një fest fantastike e demokracisë. Me drejt çdo njeri ndihet aksioner, si ata që kanë dhënë 2 apo 5 dollar, apo ata që janë delegat, apo ata që janë duke kontribuar me shpirtin e tyre vullnetar. Dhe unë them që kjo është ndoshta festa më e madhe e demokracisë përpos ditës votimeve. Ndaj të ndihem jashtëzakonisht inkurajuar dhe mendja më punon për faktin që Shqipëria ka moshën më të rënë në Evropë dhe ka gjithë energjinë për të bërë spektakle të tilla apo dhe më të bukura. Megjithatë, ti ke qenë veti angazhuar në shoqërinë civile, ke pas goxha përvojë në atë drejtim tani që ke kaluar në jetën politike të drejtë për drejtë. Sa ke sjell nga këto të rinj që kanë qenë të angazhuar në shoqërinë civile tani të aktivizuar në politikë drejtë për drejtë? Brëmbo të gjoja fjalimin e Michelle Obamës, kam lexuar librin e Obamës, ma dhe jeni duke përkthyer tani në Shqip. Obama është shumë fantastik, një aktivist i shoqërisë civile, i cili punon në një komunitet, dhe mundohet që ato parime bas komunitetit, atë jetë nga nevojat që ai komunitet ka pasur, si që ka qënë Chicago jugore, ti transformoj si ide në arenën politike. Unë besoj që eksperiencë e mjafti ka qënë një parashkollë politike fantastike, është një eksperiencë që u rekomendoj gjithë në mos të këmjafti në një organizat që punon të patën për disa ide, dhe them që për të do që dëshiron të futet në politikë, sigurisht duhet të ketë një përvojë për të prekur nevojat më elementare qytetare. Qofshin ata minatorët, cilëve u bie galeria, qofshin ata peshkatarët, cilët akciza e naftës i lë pa punë, qofshin ata pensionistë cilët numërojnë 100 darkat kur buka bëhet 80 lekë. Ndaj të them që ka shumë shpresë në këtë mesazh, të njerëzve të cilët nuk katapultohen në politikë pa asnjë përvojë, të cilët nuk krijojnë parti private për inat dikujt tjetër, por për disa njerëz për të cilët politika është një lloj shërbimi publik. Dhe unë them që sfida më e madhe nuk është së mundim një qeveri apo një tjetër, apo një parti apo një tjetër, si do të kthejmë modelin e shërbimit publik, e shërbimit ndaj publiku, në interesin ndaj publikut, në një shembull të angazhimit qytetar. Dhe fatkeqësisht këto 20 vjet jemi dekurajuar frymën vullnetare, kemi dekurajuar besimin tek politika, dhe me drejtë qytetarët janë skeptik dhe cinik. Po asnjëherë nuk është vonë për të provuar sërish dhe për të uringritur dhe për gjetur forca për një fillim të ri që sigurisht do të vijë. Ndoshta shoqata që keni drejtuar ju më parë, mjafti, ka qenë një përjashtim, sepse siç e keni thënë edhe ju kur angazhuat në drejtim, ka një apati të gjerë në shoqërinë shqiptare, sidomos rinia duket komplet e velur nga debati politik, edhe nuk bëhet fjalë thjesht për një aktivizëm të gjerë siç shohim këtu, por nganjëherë edhe e drejta votës nuk përfillet fare. Çfarë po bëni në këtë drejtim? I afrohemi zgjedhjeve, sa po angazhoheni për të ftuar votën e trinjve? Më kujton një shprehje që cilën ne e përdorim shpesh në Tiranë, takimet tona me qytetarët, kryesisht me trinj, po dëgjova zotin Obama që përmendi para një javë, kur një njeri tregoi skeptik, Obama i tha ke tre zgjedhje: o do votosh për mua, o për kundërshtarin, ose do fillosh të angazhohesh vetë, do të kandidosh vetë si president apo kongresmen apo diçka. Do të them që rinia kudo në botë, po edhe në Shqipëri tre zgjedhje ka. O të përfshihet me ata që mbajnë status quo, me rojet e status quo, me politikën e vjetër, ose të përgjafojnë diçka të re, ose më mirë akoma, vetë krijojnë diçka. Por gjithë mesazhet që kemi ndarë në për qytetet universitare, në për gjimnazet e Shqipërisë, është që asnjëri nuk e ka luksin të rikopt. Në një vend i cili është më i varfër në Europë, më i korruptuar në Europë, që drejtohet nga të njëjtat njerëz, për të cilët kemi kaq vite që presin, por nuk kemi parë asgjë. Dhe mesazhi për ata që votojnë për herë të parë vitin që vjen është ky: nëse janë 18 vjeç në vitin 2009, do të thotë që kanë lindur vitin 91. Do thotë që gjithë jeta e tyre rinore ka kaluar me dietë politikan që gjetën në 91-shën dhe s'kan jetuar asnjë ditë në komunizëm. Dhe atë mund të themi bravo ju qoftë se mundut komunizmi. Mund ta njerëz që presin ide të reja, kemi filluar të flasim për çështje si buxheti i arsimit apo tregu i punës, dhe unë them që kemi një mundësi fantastike që zgjedhjet e ardhshme të jenë një garë me ide dhe jo një garë me balt. Dhe unë them që do t'i arrijmë kësaj, që ta kthejmë në një betejë idesh dhe jo në një betejë sherrësh.
Me gjitha të ju keni precipituar në një nga këto forca tradicionale politike që ju i quani tezauruar atashmë, pra ju jeni shprehur që do jeni të gatshëm për një koalicion me të majtët në këto zgjedhje. Çfarë sillni forcës majtë, diçka që do ishte një alternative kësaj politike ekzistuese? Ajo për cilën jemi shprehur nuk ka qenë një aleancë, kemi artikuluar një aleancë, jemi shprehur definitivisht në opozitë me këtë qeveri. Partia Demokratike këtu sot është një parti 200 vjeçar e Amerikës. Është partia Kennedy, është partia e shumë vizionarëve të tjerë, është parti shumë e vjetër, ka njerëz shumë të vjetër, ama gjen forcë rigjenerohet. Nëse disa forca klasike të majtës gjen forcë rigjenerohen, unë do të pajtosh atë. Ju e gjeni veten tek e majta? Absolutisht po. Unë besoj që çfarë sillni? Unë besoj që një parti e drejtuar nga Fatostani nuk do ishte kur një parti ideale për bashkëpunimin e GNS-s. Ama një parti e suksesshme me disa menaxher të suksesshëm si Edi Rama nuk do bënte një përjashtim. Ajo që sjellim ne besoj që është e para si për nesh nuk është angazhuar në politikë më përpara. Kjo do thotë që sjellim disa histori suksesi të menaxhimit apo shërbimit ndaj publikut, të cilat kurs kanë pasur nuk kanë qenë barë për taksa pagusin, pra kurs kanë paguar për këta njerëz si deputet apo si funksionar. Janë disë një shumicë e madhe njerëz që kanë ardhur nga vetë këtu Amerika apo dhe vende tjera që kanë studuar jashtë, sjellin një njohuri shtesë e cila jo se nuk ekziston në Shqipëri, por sigurisht që mund të pasurohet nga eksperiencat e këtyre njerëzve që vijnë nga vende ku demokracia ka këtë zhvillim. Dhe gjëja e tretë që sjellim është rinia. Është diçka që një njeri sa do të mundohet, o e ka ose ka, sepse është çështje natyrale dhe shumë prej nesh janë nën moshën 30 vjeç. Kjo do thotë që s'kemi asnjë bardh, asnjë kompleks nga e kaluara dhe besoj që në një aleancë të mundshme për një opozitë qytetare, unë them që do të jepni një kontribut jo të vogël. Megjithatë, në fillimisht ju dërhoqët një numër të madh të rinjsh edhe energji të madhe, një përkushtim të madh nga ata sepse e deklaruat veten jashtë politikës. Me hyrjen tuaj në politikë, me këtë ambicie politike që vjen me kalimin në një parti të mirëfill, keni pas probleme me humbjen e mbështetjes nga rinia? Jo, as pak, sepse përgjigja më e madhe është mbrapa ku riziton. Nëse Obama do të vazhdonte përjetësisht për të rregulluar atë lagjin ku punonte në Chicago, sigurisht mund të kishte arritur një sukses modest, por nuk mund ndryshonte fytyrën e gjithë kombit duke përdorur atë idealizëm dhe atë zell dhe atë energji pozitive. Ajo që kemi shpjeguar publikut ato 3 muaj të parë të jetës së GNS-s ka qenë pikërisht kjo, që ato mësime që mësuam duhet patjetër të shohim politikë. Në fund fundit duhet votoj dikush në parlament që të rritë buxheti i arsimit. Duhet votoj dikush në parlament që të ridimensionohen skema pensioneve. Duhet dikush që t'i çojë familjen e vet spitali publike, sepse momentalisht kemi një qeveri që asnjë fëmijë nuk shkon në shkollë publike nga anëtarët e qeverisë, asnjë prej tyre nuk i çon të afërmit e vet spitali publik. Unë nuk besoj që kjo është një parti edhe një qeveri për qytetarët. Ndaj të them që shembulli frymëzues i njerëzve që mësojnë disa parime shoqërisë civile është fantastik për të kaluar këto në politikë. Sepse politika fundja fundit, siç është gabim në Shqipëri, nuk është një mjet për të pasuruar, është një mundësi tjetër për të shërbyer publikut nga mikro në makro. Ju urojmë suksese në këtë ambicie. Shumë faleminderit. Faleminderit juve. Ishte kënaqësi. Ja kalofshim mirë. Faleminderit.